Raz Mendaslani trep që së ndalë Filip Brooksin, por shtyët më pas në duar nga Sherman Harton. Gjithçka ka nisë aty kur Aslani revoltohet dhe synon të sqaroj gjërat fizikisht në basketbolistin e bashkimit, pasi ndalën nga bashkëtarët dhe antarët e klubit, të njëjtën gjë sulmin fizik ndaj Hortonit. E provoj edhe Dennis Mims. Ky veprim nxiti tifozët në sallë të hedhin gjësende të ndryshme në parket, e njëri prej tyre që gjendej në pjesën përmbi pankinën e Trepshës ka hedhur edhe këpucën në drejtim të bankës Mitrovicase. Madje njëri nga tifozët i ofrua edhe bankës së Trepshës, por i njëjti e psoj shumë keq. Duke parë këtë gjendje, intervenoi dhe policia e Kosovës, ndërsa gjyqtarët kërkuan zbrazjen e sallës nga shikuesit. Veprim kryq që bëri që ndeshja